Euro 2020. Bum, bum, bum. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Nga paso Euro 2020 në Top Albania Radio, kemi startuar këtë mbrëmje, e cila është një mbrëmje tërsisht british, sepse ndeshja që do të luhet në orën 21, pra ndeshja kryesore, nëse mund ta themi kështu, ku zbret në fush Anglia dhe Skocia, është një ndeshje e cila i përket thjesht dhe vetëm Britanisë. Britanisë. Është një ndeshje ishulli, siç e thon ndryshe. Kështu që do ta nisim këtë do ta vijojmë këtë paso kryesisht me këtë ndeshje, por edhe sigurisht edhe ndeshjet e tjera të ditës, sepse sapo ka përfunduar ndeshja Kroacia-Republika Çeke, sepse ishte Kroacia pritse dhe kroatët kanë bërë një hap falë, sepse dolën vetëm me një barazim nga kjo ndeshje ku ndërkohë fatikisht nuk patën një fitues. I duhesh fitoria patjetër për shkak se tani kanë komplikuar thellësisht kualifikimin për në fazën e dytë të Europianit. Ndërkohë që Slovakia duket se ka hedhur, më falni, Republika Çeke ka hedhur një hap të mirë. Nga krau tjetër, Slovakia ka bërë një hap falës, sepse është mundur nga Suedia në drek, dërko që Suedia ka marrë tre pikë të rëndësishme që i përkasin një shpresë të madhe për kualifikimin në fazën tjetër. Fillon e nxehet loja tani. Besoj se ndajmë në këto momente një bised me, nuk e kemi profesor Suleman Memën, do të presim që të lidhemi me të. Gjithmonë kur ndodh ky momenti është nuk ka qasje në rrjet. Nuk ka problem. Ndërkohë Denis, unë dua të ndaj me ty edhe me gjithë njerëzit që po na dëgjojnë në këto momente, të cilët i përshëndesim në mënyrë shumë speciale dhe ju urojmë që të fitojnë skuadrat e tyre të zemrave, sepse kemi thënë herë të tjera që europiani i bashkon më shumë njerëzit. Kanë ato kontradiktat e veta lidhur me çështjet e shijeve të ekipeve të tyre që mbështesin, por megjithatë është një moment i mirë për qenë të lumtur dhe të bashkuar. Ndërkohë një sondazh që Top Albania Radio ka hedhur në faqen e saj zyrtare të Instagram, Suedi dhe Slovaki, votuesit janë ndarë në dy grupe ku 85% kanë votuar që fiton Suedia dhe vetëm 15% për Slovakin. Ndërkohë Kroaci dhe Republikë Çeke, 84% kanë votuar Kroacin dhe vetëm 16% kanë votuar Republikën Çeke, ndërkohë që për Angli dhe Skoci që pritet të luhet vetëm një pak orë në vijim, ka votuar 89% për Anglin dhe 11% për Skocin. Denis, si e shikon këtë 89% të votuesve të cilët kanë votuar Anglin? E kemi thënë edhe më parë që Anglia është një nga skuadrat favorite dhe ka një organizim shumë të mirë. Favorite, sidomos është favorite në këtë ndeshje, sepse fitoria do t'i çonte automatikisht të kualifikuar në turin tjetër. Në tre pikëshin. Do të krijonte së dyti besim në skuadër për atë që Luane do të mbretëronin. Po, për atë rrugtim që kanë nisur në këtë European, por njëkohësisht do t'i tregonte edhe skuadrave të tjera se janë aty për të marrë trofeo, nuk janë thjesht si ta vizitor ose ekspeditor të futbollit që vinë, shkojnë me valixhe. Vendihen të mirë edhe nëse kthehen thjesht me pjesëmarrje. Edhe pse nuk janë për atë. Kjo është rutina e britanikëve në kompeticione të rëndësishme të këtij lloji, siç janë botërorë dhe europiane. E thamë që natën e parë Anglia, skuadra që mundet por nuk do. Po, pra po, ka një jetë që nga 66-ta që kërkojnë trofe, por rëndësishme është mos të lodhen. Ndërkohë që presim të lidhemi me profesor Suleman Memën, i cili më konfirmon që është në pritje të lidhjes me Top Albania Radio. Atëherë dëgjojmë një këngë dhe pas pak besoj që do të lidhemi me profesor Memën për të ndarë. Ndërkohë ta ndajmë që tani quizin me gjithë dëgjuesit, duke qenë se jemi në fillim të programit. Mos ta vjen telefonata dhe ne pastaj do jemi të shkëputur nga për shkak këngës. Më mirë dëgjojmë këngën. Okej, në rregull. Okej, kemi mbritur minutat, kanë shpejt, kemi mbritur në pjesën e dytë të pjesës së parë të paso në Top Albania Radio. Natyrisht tani është ai momenti kur të gjithë të bëjnë gati telefonat, sepse sot shpërthen kuici i ri. U fituan ato këputë. Po, edhe kushimori arbër që pani. Po, gjithi ai. Dhe ndërkohë, për koincidencë, sot goli që ndodhi në ndeshjen midis Kroacisë edhe Çekisë,
kishte atë efektin e kuicit ton të mbrëmshëm. Denis, ke filluar të bëhesh një me parandjenja shumë të frikshme. Jo, edhe për Italinë ke pasur një ekuivalent ngjarjesh. Okej, okay, prezantojmë atëherë kuicin, miq të Top Albani Radios, dëgjoni me kujdes. Tani so, do të vi one of the bottle. I think I'm a special one. Okej. Okay, I think I'm a special one. Nuk është se është shumë e vështirë ky quiz, kam përshtypjen që do e gjejmë menjëherë. Duhet gjetur personazhi, futbollisti. Gjeni apo kush e ka thënë këtë shprehje dhe kush është ky person? Që e kisha një ide, mësh pak dije sa kam. E kishe? Po. Ma thuaj këtu me ta them pastaj. Me çfarë fillon? Me çfarë shkruaj fillon? Tu i gabim, mos ta shkruaj. Okay. Presim telefonatat. Në 04-224-7299. E ripërsërisim edhe një herë numrin në të cilin ju mund të na kontaktoni për të na dhënë një përgjigje lidhur me quizin dhe personin i cili ka thënë një pjesë të këtij fjalimi ose fjalin apo atë citim të cilin ju e dëgjuat pak më parë dhe vetëm pas pak do ta ridëgjoni edhe një herë që ta freskoni ose gjithë ata që na bashkohen në këto momente ta dëgjojnë në 04-224-7299. Ju mund ta telefononi për të dhënë një përgjigje dhe fituesi i këtij quizi që urojmë të jetë që sonte, ai fitues do të kemi një telefonat. Më thon, më duket Kloe na njoftoi që e kemi një telefonat, kështu që do të fitoj një dhuratë nga Buffalo Shoes. Gjithashtu kemi patur edhe mbrëmjen e kaluar një fitues, po merr prap Kloe, e dëgjojmë. Ndërkohë ne vazhdojmë me presim me emocionet në dha Denis. Po, ndërkohë që presim telefonatat, unë mendoj që ta, për gjithë ata që na janë bashkuar në këtë çaste në Top Albani Radio, ta dëgjojmë edhe një herë deklaratën e një personazhi i cili ka thënë këto fjalë. Okej. Okay. Kemi Denisin në telefon. Denis, të kemi ti. Po na lini mo t'i pyesim njerëzit si e kanë emrin, mos ai thoni keni filanin telefon. Mos e na. Po pse na e dishni ti pyetjen e jetën tonë? A dashin tënd. Okej, okay, kemi një adash ndërkohë, me sa mua me Adele. Sa Adele. Okej. Okej. Okay. Jepim. Alo, përshëndetje. E kemi? Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Denis nga po na telefonon. Nga Tirana, po emrin e kam Edis. A, ke Edis. Pra, mirë, s'u mërzit Denisi këtu. Jo, nuk u mërzit afare. Po ju lutem bashkëpunëtorëve tanë të dashur që duan na ndihmojnë. Na lini ti mësojmë vetë emrat, se mirë që s'po themi emrat tamam, po po themi edhe emrat. Kam edhe emër të bukur. Po, Edis, bra, ta gëzosh Edis. E pas ke super emër more Edis. Okej, e dëgjove deklaratën? Po, po. Ja i shumë i sigurt sa që jam i sigurt që e di se kush është. Mourinho. E pra. Jose Mourinho. Okej. Okay. Jose Mourinho. Është e sakt? Është e sakt. Është e di si fituesi Edis i sotëm me të parën e ka gjetur se kush është, sepse në fakt ishte shumë e thjeshtë. Për një person që gjetëm një të vështirë herën e parë, thamë ta thjeshtojmë çik atë situatën, po. E pas ke shtuar i çik shumë dozën e thjeshtisë, duket. Ishte shumë e thjeshtë, duket sot historia. Nga po na ndjek? Nga makina. Aha. Je në rrugët e Tiranës, si duket gjendja? Do mbushen vendet për të parë Skoci-Angli? Po unë po shkoj me vrapër të Berberit, qesëm që të shkoj kap në vend për të panëshin. Ah, i qetur, ha? Shikon Denis, nuk del njëri kesh më. Po patjetër. Për kë bën tifozonte? Po unë për atë që fiton gjithmonë. Për atë që fiton gjithmonë. Po mirë, duhet të mbështesësh një skuadër që ta shohësh më me emocion të gjithë ndeshjen. Unë jam me Portugalin, po. A je me Portugalin? Ne, oh, ç'ne me Portugalin? S'kisha njohur ose dëgjuar më parë një tifoz me Portugalin nga Cristiano? Botror jam me Brazilin. Po. Edhe Brazili Europës është Portugalia. Po, në fakt kështu thonë që interesante, edhe unë me Cristiano jam. Jo vetëm nga gjuha e përngjashme që kanë dy shtetet, por edhe nga mënyra se si luajnë futboll. Në fakt është një mënyra se si luajnë futboll më intereson shumë. Patjetër. Ndërkohë, kjo pyetja është pa çmim sepse ke fituar një palë kput tek Buffalo për përgjigjen e saktë që kishe për quizin ton. Ai ishte trajneri i famshëm Jose Mourinho këtu? E ka thënë një nga konferencat për shtyp të dikurshme. Dhe në kohën e Interit. Yes. Ai shikoni, diga the call. Pra shumë vite përpara.
Kur Interi merte Champions League-ën me Mourinho. I ka haruar Interin duket këto vite. Këtë vit mund ta ripërsërisë, duket mirë Interi, edhe pse jam me Interin, nuk jam me Interin. Me kë je ti Denis, të paktën? Unë jam me ata që fitojnë, jam si Edisi, po. Jam ju me Isa që keni me fituesit. Vetëm unë ngela me Humsit. Ndërkohë që ju bëni pak bisedë me njëri tjetrin, unë përpiqem të dërgoj numrin e profesor Memës tek se na duhet. Po mirë, edhe Edisi më duket goxha i ajournuar me lajmet edhe me mënyrën se si. Edisi po të duket jo vetëm euforia dhe paktën europiani ka ardhur një vit më vonë, por i ka gjetur njerëzit në një periudhë që i ka ribashkuar ata sepse edhe sporti, edhe muzika, dy nga ushqimet shpirtërore të njerëzimit ishin të ndaluara. Si po të duket ky rikthim i europianit, dhe a janë skuadrat më të karikuara me energji sipas te apo janë më të vakta? Tani varet nga kam, domethënë kampionati europian, normalisht ka një frym tjetër, një emocion tjetër, e kupton se është njëherë në 4 vite, është sikur ndryshe. Çfarë mendon se dallon nga botërore? Nuk e dallon asgjë, vetëm ekipet, vetëm klubi Brazili, asgjë tjetër. Po pse Argentina për shembull, jo? Ja. Po pse? Apo nga që ti je me Brazilin? Po jo, po nga që janë më punëtor këto brazilianë, kështu se ndoshta edhe më talentuar mendoj unë. Arsyeja janë më punëtor, më tingëllon pak jo fort e besueshme, jo fort e qëndrueshme. Më talentuar më duken mua. Ka pse ka skuadër sot që nuk vrapon dhe nuk djersit në fush? Po normal Juve-ja pret nga arbitra. Ti je milanist, ti je një milanist me Interin si e. Me Juve si e, atëherë në fakt mund të ishe edhe me ndonjë skuadër Fiorentinë të dorës, jo, në Itali të... Ti duhet të jesh ditëlindja 2000-shë, ti që je me Barcelonë. Unë po, e kam ditëlindje nesër. Nuk po të rojtë për parë. Okej, pyetja që doja të bëja Edis, që nuk ka çmim, sepse e paralajmërova, është kjo. Cili futbollist kryeson tani garën e gola shënuesve në Europian? Tam. Se di, dhe them kot në i lejtarë. Okej, okay, nuk e pas këndjegu shumë. Êshtë Shik, është futbolisti Czech që është bërë me tre gola. Po, Patrik Shik, ty të qenë emri Patrik, pra ndaj më bëmë. Jo, me thonë drejtë. Më duke si ajti, s'pon që bobi. Vetëm këtë ne që në orës 9 mund qofim drejtë drejtë. Okej. Ndërkohë pra, me që unë ta bëra pyetjen për shkak se doja t'i japja ndërkohë dhe informacionin përmes kësaj pyetje, është i pari futbollist që bëhet me 3 gola në këtë europian. Pra ja kaloi treshet që përmendëm ne dje, po, Ronaldo, Lukaku dhe Mbappé. Dhe Mbappé, sepse ndërkohë Lukaku luajti dje me Belgjikën, por nuk shënoi, kështu që ky është i pari. Presim, pas për Lukaku. Presim nesër në superndeshjen në Portugali-Gjermani, a do të shënoi Cristiano Ronaldo apo jo për të mbajtur ritmin? Po, patjetër që po, sepse ti je me Portugalin, mund të thuash jo. Por kjo mbetet për të parë, sepse Gjermania, po të shënoi Cristiano një gol, i bie që Gjermania të luajë pastaj edhe. Faleminderit Denisa, faleminderit për gjithë ne gjermanët këtu. E pra, prandaj futbolli është i bukur se e parë është divers, ja ti je me Gjermaninë, Edisi është me Portugalinë, dikush tjetër shef filma ose dokumentar. Ja, kemi plus shumbuj. Po më telefonon Berberi dhe... Jepi vllate Berberi. Edis vetëm një... Kujdes tuj Berberit, kje mëndin të koka... Mos të bëj kokën si fush futbolli. Paka shumë kjo ishte ideja. Edis, të lutem duhet të telefonosh pas 10 minutash që vajzat të shënoj numrin. Kështu që ti mund të tërheqësh dhuratën tënde nga Buffalo Shoes, sepse kemi një fitues të këtij quizi që ishte Edisi që ndau me ne disa minuta shumë interesante. Faleminderit Edis, kalofsh këndshëm edhe urojmë që të fitoj skuadra që ti simpatizon. Ndërkohë ne vazhdojmë ritmet jo, tona. Jo, ne nuk do vazhdojmë sepse unë besoj që tani do kemi profesor Memën, unë do ta telefonoj nga një version që shumë do të hapë Viva Voce apo. Problem telefonatat me Viva Voce. Okej. Okej. Na fan. Oh my god. Regjia na do të bëj rimarrje. Oh my god. Denis, përmendimi ke për fitoren e tulipanëve. Për fitoren e tulipanëve kam mendimin që Holanda po ecën mjaft mirë. Po ecën si një lloj ndëtje në këtë europian. S'po duket po thua? S'po duket, por do shkojnë në breg. Rrugtimin po e bën. Pra, rrugtimin po e bën, ndërkohë që e ke vënë re që mbërë kapshme. Jo, ti je super, pse e kapshme? Ti do dalësh nga ky edicion. Oh, mirëmbrëma profesor Mema. Përshëndetje, mirë se vjen. Profesor, dëgjohemi?
Okej. Dëgjojmë profesor Memën, po diskutonim pak më parë për ecurinë e europianit, ndërkohë që presim ndeshjen e Anglisë me Skocinë. Si e sheh këtë përballje britanike? Okay, praktikisht mendon që luhet për Anglia merr një 3 pikësh, po themi dhe siguron dhe kualifikimin apo jo? Unë kështu e mendoj, me fitoren e sotme ka qenë Skocisë, them që doja dalë ka qenë Skocisë, ka skuadër shumë të shpejtë në veprimet sulmuese. Edhe tre që janë me të vërtetë mabe, Foden janë futbollistë shumë të talentuar që i kemi parë deri tani. Është e bukur kjo Anglia, është e bukur kjo Anglia e këtij sezoni. A kam gabim apo kur sheh këtë Anglinë duket sikur sheh një pjesë të Manchester City-t? Të paktën ke tek këto sepse Anglia tenis ka kohë që ka ndryshuar nga mënyra e luajturit. Po kush kon Guardiola bën revolucion në fakt, edhe Gjermania pas vajtjes Guardiolës tek Bayerni ndryshoi stilin. Guardiola gjithë Bayerni që mundron edhe Gjermania sepse është lojë që pëlqejet. Jo se është i pak apo është lojë që luan 1-2, lojë me shpejtësi, me lehtësi teknik brenda, ato që kanë nevojë edhe publiku, ato që edhe pse humbi Manchester City, Champions League-n mos harroni që është një trajner i tillë që ka evoluar pak më shumë se Guardiola këtë periudhë. Jo, që është Tuchel. Ah, Tuchel, okay. Nuk bëri mirë me Paris Saint-Germain, po me Chelsea ka bërë me vërtet mrekullia. Që në moment që ka në skuadër, që pa kontë e tim, më shikoj karakteri e njeri që ka personalitet tjerë se konsep dhe plira. Ndërko, duket se, nuk e di e kam gabim apo jo, po duket se trajnerët gjerman po kapin majat më të larta të suksesit me skuadrat e tyre. Fillimisht Klopp Champions League-n, tani edhe Tuchel, ndërkohë që duket se tregu i trajnerëve gjerman po merr dimensione goxha voluminoze për tregun e futbollit, për tregun e futbollit në kuptimin e skuadrës. Ato kanë futbolista në kanal Gjerman, kanë futbolista që kanë vlera, futbolista që kanë parametra fizike, nuk i kanë të tjere, kanë futur dhe elemente, është një ndërfurje ndërmjet teknikës dhe forcës, sepse trenerët pasta janë ato që japin taktika, trenerët marrin rezultate, dhe duke marrë rezultate kanë dhane psikologjike ndryshe nga të tjere, të një Gjerman që janë shumë të sërët në përkisa në logarisht dhe shumë pragmatisht për shdo që ndodhen. Ne them që ato janë ardhur me futbollin, duke u nisë nga mentaliteti që kanë, nga forca shpërthyese që kanë. Kjo është skuadra pavarësisht se ka humbur Gjermania tani në fjalë ndeshjen e parë, po them pa të ditë provonisë për ndeshjen. Nesër e ka goxha të vështirë me Portugalin, por vetëm pas pak profesor do të vështirë. Më lejo që të them vështirë për prapë Gjermania. Patjetër, patjetër. Patjetër. Nuk harrojmë dot atë ndeshjen që luajnë dy skuadra, në fund fare fiton Gjermania, po pavarësisht se humbi. Fiton për ne shtetësit. Një ndeshje. Do jemi vetëm pas pak një hapësirë shumë të shkurtër publicitare me profesor Memën për ta pyetur, a ka ky European skuadra të dorës së parë dhe dorës së dytë apo dorës së tretë, që natyrisht janë disa skuadra. Në një skuadër që diferencon shumë. Pra vetëm pas pak profesor. Okej, jemi në transmetim në Paso Euro 2020 me profesor Suleman Memën, po bëjmë një analizë të shpejtë të situatës në European. Gjendjes aktuale të europianit. Aktuale. Të skuadrave. Profesor, të pyeta pak më parë, a ka ky European skuadra të dorës së parë, të dytë dhe të tretë, dhe cili mund të jetë simbolika e këtyre skuadrave, nëse mund t'i klasifikojmë? Fjala vjen Franca është niveli i lartë, kush tjetër? Gjermania. Edhe Gjermania, edhe Gjermania se humbi është niveli i lartë, nisë që mos. Jo, jo, po pyes, un jam i paditur në këtë rast. Un përfaqësoj të paditurit. Un mendoj që Noel nuk ka dorë. Nuk mjafton. Po dorës dytë mund të jenë, dorës tretë nuk ka, sepse të gjithë këto futbollistë janë të gjithë ditë përgatiten tani. Po pra. Po te vëllai diçka, un shikoj Austrinë. Skuadra vetë se humbi
mbrëmje djalë, ka një skuadër shumë dinjitoze nga mënyra. Edhe Maqedonia e Veriut, ëh? Se kemi edhe Maqedonia e Veriut nuk ndihen skuadër e Doros Tres, se po ta shikosh që janë në të gjitha sektorët, në të gjitha repartet ka lojtarë shumë të mirë, lojtarë që po bëjnë mirë aty ku luajnë, ose një luan në Gjermani, tjetër luan në Angli. Janë futbollistë që e kanë kaluar me fjalat për luan e vështirë të tyre, tash luajnë barabartë dhe skuadër të mira. Unë nuk do të thosh asnjë që Gjermania skuadër e Doros Tres, se u rraf nga Franca. Dhe dhe mund të humbësh, për që në jam e të vërtet për moshe rezikës për dhe është më fort. Do të kaloj, besoj se e kalon një fjallë të fazën e parë. Mendoj që do të ketë një rikëthim të fuqishëm, pas kësaj humbjeje? Sem që po, me skuadë që nuk në poshtë të atë njërës, skuadë që ka karakter të jashtë zakonshëm. Edhe disiplinë, mënyrë të organizuar. Ka element, pa më që të hëngë pësojat autogol, po ta shikosh që gjithë kohë është në frullë. Mos harroni që Franca ka dy lojtarë këtu që do të ketë zili, cila do skuadër tjetër. Ka një Mbappé që është shumë i shpejt, do është i paparashikueshëm ke shpejtësia që i ka. Dhe po ta ketë pak më mirë në gjendjen e futbollistit Realit, them që Benzemaja them do të jetë një dyshe që në fund fare mund të dalë. Po Gjermania çfarë ka? Sepse Gjermania mendoj që janë dy lojtarë, ndoshta Müller nuk duhet të jetë pjesë tani për ndeshjen e dytë. Edhe pse ka eksperiencë, do t'i nevojshëm, i nevojshëm ndoshta për pjesën e dytë të lojës. Të ndeshjes, kurse tani e shohim fjalë ndoshta mënyra si luajti dhe mënyra si duhet të luaj lëvë këtë radhë, ka një mundësi të jashtëzakonshme për mua që është Goretzka. Një futbollist që edhe pse mbron shumë mirë, mos harroni që kur shkon në sul, paraqitet gjithmonë shumë i rrezikshëm. Një dyshe e Bayern Munich. Goretzka dhe Kimmich janë letarët ndoshta më problematik për çdo skuadër tjetër. Okej, ndërkohë një betejë besoj që do jetë betejë e fortë, do zhvillohet edhe për gola shënuesin më të mirë të europianit. Deri tani në këtë, po themi start, janë të paktën katër emra, prej tyre njëri bën diferencën që është Shik, që ka bërë tani më 3 gola, por në betejë janë dy makina goli, nëse mund të themi kështu, Cristiano Ronaldo i pari që është prej vitesh tashmë një makinë golash, por edhe Mbappé është aty për të treguar se ai është e ardhmja, ai është raporti me golin, raporti me portën, apo jo? Mendoj që do të jetë dikush tjetër nga fare italiane, do skuadë shumë pragmatiste nga Pret Immobilen apo dikë tjetër. Ndoshta ke Immobilen, po ta shikosh trajneri nuk e zëvendësoi Immobilen, vetëm për të shënuar një gol që të jetë mirë për moral. Qartë. Denis Morali ana psikologjike është shumë e rëndësishme. Edhe ka një qelitar të populacionin e mund të kemi ndoshta bën dallimin Ronaldo dhe Messi, që i kalojnë shumë lehtë ato me aftësitë që kanë. I kalojnë shumë lehtë. Ana morale, kurse pjesa tjetër Mbappé apo ta shikosh është një diferencë, nuk ka nevojë për moral, nëse ai ka shpejtin, ka dhuntin, që ndoshta i kalon të gjithë me pasi lloj problemi, vetëm futet topin korridor dhe i do dalë zbuluar. Po ka një në diferencë nga Messi dhe Ronaldo, Mbappé ka një lloj se u kapa pak tek fjala jote indiferencë ose cilësimi indiferent. Kam përshtypjen, mund ta kem lexuar gabim psikologjikisht, po ai ka aq shumë besim tek vetja e vet, saqë e ignoron faktin që angazhimi i do të thënë angazhimi normal deri në fund të lojës ose edhe kur janë humbje, i duket i tepruar. Kështu që shpesh edhe kur humbet duket i qet, duket shumë mendje frikëse ose më e kam gabimun këtë lloj përkthimi. Ka të bëjë me karakterin e këtij futbollisti, nuk ke të fare gabim. Një karakter edhe Pogbaja po ta shohësh ka të njëjtën natyrë. Po bash pak më ndryshe, mund të jetë pak më ndryshe se po ta shikosh është më sensibël se Mbappé. Kurse Mbappé është shumë ndryshe se pije. Të ftohtë fare, shumë të ftohtë, si njerëz pa gjak. Po. Pa emocione. I ftohtë, po moment kur nuk ke emocione. A mos i prish paraja këto profesor, këto lloj njerëzish pra. Ka prish çdo gjë. Kur them paraja milionat, sepse para kemi edhe ne 2000 lekë në xhep, nuk është se prishim ja këtu. Para kemi ne. Ne jemi nga ato që nuk janë na janë marrur asnjëherë. Ne na prishet vetëm mendja pa para, domethënë. Jo. Okay. Ne nuk na janë marrur asnjëherë, Denis, e kupton? Po, as kemi as marrë. Ato që kanë problem. Se ne na mjaftojnë lekët që kanë të tjerët, prandaj. Ato të Mbappé janë sa për gjithë ne. Mirë edhe me ato. Ndihemi mirë edhe me ata që prishin ato. Okej.
Ne do besoj që gjatë Europianit, sepse jemi akoma në filles dhe do kemi një biset tjetër për të kuptuar se si po shkon trendi i skuadrave, gjithashtu edhe faza më rëndësishme që është ajo eliminimeve direkte, kështu që besoj që do dëgjohemi sërish. Po ndërkohë Denis, profesori foli për psikologji individuale, që përmend disa emra, po psikologji ekipi, cila mendon që cili mendon që ka psikologjin më të fortë. Rezultatet e lidhen bashkë me rezultatet, ato kanë top. Anë futbolistët të tja që ne përmëndët, kanë edhe psikologë të veçanë, ato që bëjnë mundur që në nërë si duhet të komunikoj një emër ekipi? Në tjetër të grupit, të gjithë ekipet të ekipet të mbëhet të gjithë, sidomos një fatë pale italiane kërkom për të shvizuar të gjithë. Italia, si punon, me vërtet, Italia shkoj, ka të reguar forcë grupi edhe forcë gogja psikologë. Kjo ka të bëjt me psikologët që ato kanë edhe elementot kërësorë. Kërë psikologu që është Mancini, fillimisht. Mancini pa tjetër, që ka bërë një grupi. Ka bërë atje i takje dërë tani nga karakteri dhe nga tri që kanë diskutë. Ne të falenderojmë shumë për këtë bisedë të këndshme. Mirë dëgjofshim. Okej. Gjithë mirë. Profesor, faleminderit shumë. Ishim me Suleiman Memon. Mbrëmje të bukur në shoqërinë e Europianit dhe ndeshjeve të tij. Tani presim një tjetër mik që është besoj goxha i ajournuar. Jo, goxha familjar me radio. Me zërin e tij, besoj që do ta njohim. Për futbollin po mendoja. Jo, nuk e di se ka marrëdhënie, do ta pyesim si ka marrëdhënie me futbollin. Ka përsëri duhet i ketë veçanta. E marrim një herë Edi Ogën, ndërkohë që na jep informacion. Ndërkohë para se të vijë Edi Oga, dy kombëtarë që luajnë sonte, pra anglisë, skoci janë kombëtarë. Që do të nisë në orën 21 kjo ndeshje, pra pas rreth 17 minutash. Po. Ti dhe matematika jeni shumë mirë, keni patur një marrëdhënie të shkëlqyer, besoj. Janë ndeshur 114 herë mes tyre, duke bërë ndeshjen ndërkombëtare më të luajtur në historinë e futbollit botëror. Tre luanët kanë regjistruar 48 fitore ndaj 41 të tartanëve, ndërkohë që 25 takime kanë përfunduar në barazim. Gola varazhi flet për anglezët 203 me 174. Dy fishe, 174, jo, që nuk është se që kanë shumë keq. Jo, nuk janë dhe shumë, se janë 48 me... Lërës e knaqë. 28 me 25. Këtë detyrë shtëpie të bësh mbledhjes britje për nxjerr golaverazhin e jo, 203 minus 174. Po pra këtë merr detyrë shtëpie. Këtë nesër do të pyes për rezultatin. Në rregull. Okay. Nuk e di na kam mbritur Edi Oga. Okej, okay, na kam mbritur. Po, çfarë energjie e mirë. Përshëndetje Edi. Si keni sigur po flet nga Wembley? Përshëndetje, jo, kam dalë nxehni edhe unë si tifoz. Nuk jam merr ta tifozët që rrin. Në po të po të divan edhe presin deshin, jo, anu bëjt zemjen. Dhe ti me sigurie me Skocin sonde. Shiko, është interesante mua më tako dhe ti ishe me Skocinë. Për shka? Unë kam studiuar për pako në disa muaj në Edimburg Skocis. Dhe me thënë, zëndi parë i vërtet që unë kam parë në jetë, pra përvec Tiranës, dhe me thënë, nga Tirana kam shkuar në Londër nga Londër në Edimburg dhe aty kam dënjur në vitën e largët, në shekullin e kaluar, 1998. Ue... Dhe aty pata rast të njohë Edimburgun, po si përfundove atje me një bursë vetë, apo ishte një bursë e fituar, apo? Në fakt, ishte një bursë e fituar, dhe më thënë, u kam qenë gjithmonë student i mirë. Ti ke qenë një meritokrat. Po, kam qenë. Një shqiptar i 98-ës në Skoci, interesante shumë. Po. Dhe më takon të jem me Skoci në fakt, sepse skocezët janë popull fantastik, janë shumë të ngjashëm me shqiptarët, janë shumë miqësor. Njëni në Shqipëri, njëni në Skënderbeu. I kemi patur këtu para një dy vite, është në rrugët e Tiranës, edhe na bënë shumë përshtypje me fustanet e tyre. Ndërkohë, e vërtetë. Shquhen edhe për whisky me gjithë tjerat bashkë. Atë pjesë ata e kanë. Skeçaj bën kësaj pjesës domethënë. Kjo është e vërtetë. Okej, Ed. Po, do të jam në Angli. Domethënë, unë jam gjithë tjetër, kam qenë në Angli faktikisht. Po pra, po, se është juve tifozët e anglisë jeni shumë të profilizuar. Çfarë të bën ty që ose çfarë ka shtyrë ty që ti jesh në Angli? Shiko, fjala tifoz është fjalë e madhe, unë nuk jam tifoz, unë jam sportdashës. Tifoz është ai që mërzitet shumë që a pra ti nuk je këto që për shembull s'do të hash, je shumë ose mflit fare. Jo, absolutisht jo, unë testoj në përfitore dhe kur humbasim, unë e provoj vitin tjetër. Ah, okay. Pra ti je si Anglia praktikisht që shkon në Europian, vazhdon ikën, vjen botror, vazhdon ikën dhe e provojmë gjithkohës. Është vërtet. S'ka se si mund
mund të jetë ndryshe për shembull një tifoz klasik. Si model në jetë ky? Po, si model. Kur jam bërë tifoz më angjith. Jam bërë në vitin e largët 1986. Po, i pas ke gjitha me shumë larg sonte. Tani do vi një rekord i ri në vitin 1976. Unë kam rritur, jo që kam rritur gjatë faktikisht. Në fakt në 1982-shin dy ekipe kanë qenë për të mbajtur, ose tre në Brazil. Brazili pra, Italia dhe Gjermani. Dhe Anglia nuk është se bëri mirë në kampionat. Unë kam qenë i vogël, po e vërtet. Ndërsa në 86-ën që ka qenë goli me dorë i Argentinës në Meksik. Në Meksik është ai pamshmi eliminimi me golin e dorë që i ke parasysh. Por, ka pas një super ndeshje para atij golit me dorë, ka qenë Kameruni me Anglinë. Po, me ato por që u eliminua me Valderamën e famshëm. Eksakt, Valderama ka qenë kolumbian, po ka qenë Roger Villa. Ah, e Ekuadori, po gabova unë, ishte ndjes. Po ka qenë dhe Valderama atë kampionat, prandaj unë jo ka qenë Valderama. Shiko, Valderama ka qenë lojtari i Kolumbis dhe në ndeshjen Kolumbi Kamerun. Po. Është ajo dalja e famshme e portierit dhe Roger Villa që e gënjen portierin dhe bën atë golin e famshëm. Yes. Ka një histori. Me ato flokët si brev mbi kokë, domethënë që kishte Valderama. Valderama i famshëm, po ta shohësh Alban ka një nuk e di çfarë them, një mal me flok kështu të gjata. Me rizla. Dhe me mustaqe gjithë për të kompensuar kontrapeshën e kokës. Po, më shumë, edhe një herë më shumë. Aha, po. Në 28-at ka luaj du Kameruni dhe Anglia. Më fal, ky portieri Kamerunit ka një legend për... Apo e di gabimun? Jo, është tjetër ai. A, është tjetër ai. Legend, nuk është legend, është faktike, sepse italianët që gërmonin shumë atëre... Që mbrinin me metër në dorë. Po. Metër, dhe ma thamë, okej, Qështi e inqësh. Inch me inch. Okej. Na marrin vesh gjithë besoj se për çfarë po flasim. Okej. Okay. Dhe kam fituar dhe meqenëse është eliminuar Brazili, biseda të gjithë tifozët e Brazilit u bën me Kamerunit. Po. Sepse u bën me Kamerunit. Po, në fakt e fitoi Italia ndërkohë botërore. Ka qenë si Gjermani. Jo, më 86-ën. 82-shin, 82-shin po them. Lëre 82-shin. 86-ën. Unë isha 82-shin te Rossi. Një super ndeshje ka qenë Kamerun-Angli, ku Kameruni u fiqte. 2-0, po. 2-1, një gjetë ju. 2-0, dhe Anglia e kjo 3-2, më duke. Kam përshtypë. 2-2, bravo, Gary Lineker me atë dorë të lidhur. Ka bërë një super ndeshje, ishte shumë emocionuese sepse u bë një kthim spektakolar i gjithë situatës. Domethënë ishte gati e pabesueshme, aq e fortë. Pikërisht. U mbaj të njëjtin emocion, kam dhënë pak Angli brenda vetes time, të njëjtin emocion, nuk e di e ndaj mbashk apo jo. Kam patur unë për ndeshjen Gjermani-Angli në 90-ën, që ka dalë 2-2. Qofse po super domethënë ka qenë un gjithmonë anoj nga Anglia, domethënë nuk jam me Anglin, po jam një simpatizant i nuk ka si ndër raport me të tjerat me Anglin. Po anoj pak Anglia në 66-ën ku ka dalë kampion botë, ka thonë që ka pas një farë fati, një farë goli që sërsh dhe gol fantazm nga këto gjëra. Ka pas edhe një tjetër, qofse mbaj mend, që ka qenë botror mos e bëj. Gjermani-Angli, goli i famshëm i Steve Gerrard. Që ai hyri Lampard, super goditje po. Po ajo është në epokën tonë, në erën tonë domethënë. Eksakt, është tashiafër. Është tashiafër, pra është në erën tonë. Kur kishte filluar çështja digitale të qarkullonte, digitalizimi, por jo aq shumë sa të kuptoi që topi ishte brenda, të kishte chipin, sepse po ishte me chip. Do i binde ora arbitrit që u bë gol, po s'kishte hyrë akoma çipit e topi. Nuk ishte hyrë akoma, kështu që ishte fix para epokës digitale të futbollit. Po. Tifozët anglisht, dhe ne tifozët anglisht kemi edhe një veçori tjetër. Neve nuk para na urrejn. Domethënë, tifozët italian urrejn gjermanët, italian, francezët, brazilianët, kështu me radhë. Ndërsa tifozët anglisht janë çik, a di pse? Sepse të gjithë duan Premier League-n. A është kampionati më i bukur? Bien dakord që është kampionati më i bukur. Edhe më i fortë, edhe më i fortë, pra, Premier Liga. Dhe ti duhet të dish, besoj që është ekipi më homogjen, më kompakt Anglia në European, sepse vetëm 3 lojtarë luajnë jashtë Anglisë. Po, gjithë tjerë janë brenda. Kjo tregon nivelin e kampionatit, po. Kjo tregon nivelin e kampionatit. Po, pikërisht pra, ty jashtë luan vetëm Sancho, i cili luan me Borussia Dortmundit, që bëri një super sezon dhe po kërkohet tani të blihet nga të gjithë, kryesisht nga United. Besoj që United do triumfojë. Edi, a është Anglia favorite për ty në këtë kampionat? Po pse foli Edi deri tani? Pse foli deri tani? Un po la gjatë, domethënë Anglia është favorite dhe un vërtet pres që të kemi ndeshje të bukura dhe me të drejtën fitore, apret ajo.
pres Angli-Franc, Angli-Franc, e pres ndeshje dhe Angli-Itali. Nëse ndodhin këto të dyja, të paktën njëra nga të dyja, do të ishte gëzim i madh për mua, sepse dua vërtet që të tregoj sa vlen kjo Angli këtë vit. Po ja të themi dhe ndonjë kështu parashikim se kujt dihet ngelin si dokumenta zanor. Unë për shembull them që nëse luan Angli Franc, Anglia fiton rahat rahat, siç mendoj unë, ëh. Dhe nëse i bën Italia, Anglia ka goxhat vështirë. Kjo është një lloj. E ka goxhat vështirë sepse Italia bën një lojë të shëmtuar mbrojtëse. Të shkatërron lojën, të shkatërron dhe lojën. Këtë vit janë mirë ata, gjithsesi është ekip simpatik, kupton? Jo se kemi dhënë Kel David nga krahu tjetër, se mos na dëgjon edhe na mërzitet çka kanë këta me Italinë, thon pastaj pse s'morën dhe muan fare. Po, në fakt Kel i del, domethënë merr përsipër dhe Italinë dhe Juve në të njëjtën kohë. E pra, e si vështirë është, ti mbash të dyja, sidomos këtë vit që Juve ja shkoi dishez komplet. Nice. Po, pra, po. Okej. Poet, më thuaj, se më duket se doje të shtoje edhe diçka, sepse jo, jemi në fund. Jo, do të thosha fundit fare që është një ekip simpatik. Të dëgjova me profesor Memon që the ka shumë lojtarë që luajnë me City-n, jo filozofi e re, lojë e re. Unë patarasti hedh një sy përsëri ekipeve dhe janë gati 12-13 ekipe të Premier League-s që kanë lojtarë. Që janë në Europë. Ah, okay. Ke 4 nga City, 4 nga United, 2 nga Chelsea, 2 nga Liverpool, 3 nga Chelsea në fakt. Dhe pastaj Aston Villa, Everton, Leeds United, domethënë janë të shpërndarë ka gjithë. Dhe janë djem të rinj. Pra gjeografi e madhe e kampionatit. Pikërisht pra. Dhe nuk e di, domethënë un pres si Harry Kane sot të tregoj vërtet. Po pra sigurisht është në formë akoma, s'ka hyrë në atë xhiron e vet që të akoma jo, përderisa ka dalë Patrick Schick, domethënë që do ishte rezervë në skuadër që po luante Kane, ka dalë golshluesi më i mirë. Pra këtu ka një gjë që shkon po, ha? Tu ka një gjë që shkon, ha? Ka një gjë që shkon. Megjithatë, në ndeshje të forta dalin dhe lojtarët e fortë. Besoj që po, kështu do të jetë, do të na duhet që të presim pak ditë sa të mbarojë kjo faza e sqarimit se kush del dhe kush ikën në shtëpi, pra kush vazhdon fazën tjetër. Dhe aty pastaj fillojnë përplasjet e forta, të vërteta dhe demat jo spanjollët, nuk e kisha për spanjollët, demat e vërtetë të garës dhe golit, zbresin në fush për të treguar se çfarë aftësish kanë ata. Me kush vlen më shumë. Edi Uga, u kënaqem shumë që bisedua me ty, edhe po humbi Anglia dhe po su kualifikua ne besojmë që do kemi prapë. Edi u dukshish shumë i qetë. Gjatë një e mirë priste edhe jam shumë i qetë. Jam mësuar në anglisht me mos fitore, se duhet. Të paktën këta kanë fituar qetësinë, kjo është e rëndësishme. Edhe durimin. Po. Punë vështirë është ajo. Edi, ne të falenderojmë shumë, të urojmë një mbrëmje shumë të këndshme. Edhe ju, jemi qënë të mbarë, dëgjohemi për rastin më të mirë. Po. Faleminderit. Në gëzime, ju është përdeshim, si thonë në të rastin. Po, për mirë e të gëzime, minonë. Mirë. O, natën. Kemi dhe intervistat e Endrit i cili... Nuk besoj që mund të fusim dot Endrin, sepse kemi mbritur... Jo, intervistat, jo Endrin live. Okay. Pasi ne të mbyllim, kam përshypjen dhe intervistat. Ok, dakord, në regull. Mirë, ne kemi... Kemi ko për intervistat? Okej, okay, kemi ko për intervistat. Okej, okay. Dakord, të shpërthin intervistat e Endrit. Intervista. Po e ndiqni Europianin, vajza? Po. Nuk është se ndiqim regullisht, por kur lua skuadra se ndiqim fare, do më thënë sportin, po që po. Se ndiqim fare, do më thënë sportin, po që po. Po. Po pse se ndiqim, nuk dilin për të pirë një gotë në shoqërinë. Për t'ja kaluar bukur. Dalin për gotë apo jo për sport? Ej, ti, a ke skuadrë të preferuar në Europian? Interi. Interi nuk është në Europian. S'ka problem, ajo mbetet e preferuara. Bravo! Okej, okay, dakor, a ke një futbollist preferuar? Mbrojtësi i Interit. Oremi. Si a di emrin? Jubilant. Për çfarë do të rathtoje? Skuadrën tënde të zemrës. Për 1 milion euro. Je në metro apo si në metro? Po ti? Jo, se të rathtoja për lek. Po për çfarë? Jo. Ashtu, shumë mirë. Në fakt jam shumë entuziaste se sot luan skuadra ime e zemrës që është Anglia dhe mezi po pres. Wow! Pse je tifoze me Anglinë? Se shtëpia ime është mbushur me flamurë të Anglisë nga babi dhe nga vëllezërit e mi dhe ma kanë njoftuar në një mënyrë. A ke një futbollist preferuar në skuadrën e Anglisë? Rose, shumë i mirë. Edhe futbollist shumë i mirë, por edhe shumë i mirë. Vajzat në Shqipëri janë shumë të ftyllur. Për çfarë do të rrethoj Anglin? Skuadrën tënde të zemrës. Kur në botë? Të botë laf. E tash një herë dhe mbaroj.
Po e ndiqni Europianin? Po edhe më kështu. Po edhe më kështu. Mirë. Në raste. A keni një skuadër preferuar? Barcelona. Barcelona nuk është në Europian. Po punë madhe. Varmë? E fuzim. E fuzim. Në mbrëmjen lua në Anglia me Skotlandën, me kë bëni tifo? Anglin. Pse bëni tifo me Anglin? Së do i gjetje, bra? Së do i gjetje, bra? Ah, për çfarë tjetër? Për çfarë do të rathtoje skuadrën tënde të zemrës? Për ndonjë model, më? Se kështu jena kështu, niveli lartë, niveli lartë. Paso Euro 2020 me Top Albani Radio. Sepse jemi këshu nivel i lartë sa njëri, edhe ne urojmë që të kemi treguar një nivel të mirë gjatë kësaj mbrëmje, pa dyshim ti e ke patur gjithmonë. Unë duke të ndjekur nga pas me dëshirë të mirë për të mësuar dhe për të qenë euforike gjithmonë për këtë Europian. I urojmë fitore. Dhe mbrëmje të bukur, le të ketë gola, e të kënaqen njerëzit, buzëqeshin, bëjnë tifo. Të ketë hare, gëzim. Kemi nevojë për hare, bravo. Super. E mbrëmje të mirë, ju kujtojmë që nesër në orën 20 jemi prapë në Paso. Me e janë në Top Albania Radio dhe na dëgjoni e na ndiqni me gjërat bukura, biseda gjithashtu edhe me kujt. Faleminderit, natën e mirë. Ciao, ciao. Euro 2020.